Haker të mbështetur nga Korea e Veriut ka ndërmarr një fushat globale spionazhi kibernetik për të vjedhur sekrete ushtarake, për të mbështetur programin e armëve bërthamore të Pjenjanit, thanë në një deklaratë përbashkët Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Korea e Jugut. Ekspertët e sigurisë kibernetike i quajnë hakerët e mbështetur nga Korea e Veriut, Anadriel ose APT-45. Paralajmërimi u bën nga Byroja Federale e Hetimit, FBI, Agjencia e Sigurisë Kombëtare, NSA dhe Agjencitë Kibernetike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Qendra Kombëtare e Sigurisë Kibernetike e Mbretërisë së Bashkuar dhe Shërbimi Informativ Kombëtar i Koresë së Jugut. Hakerët e mbështetur nga Korea e Veriut kanë vënë në shënjestra ose kanë depërtuar në sistemet kompjuterike të një numri të madh kompanish që punojnë në fushën e mbrojtjes ose të inxhinierisë. Ndërta edhe prodhues tankesh, nëndecesh, anijesh luftarake, avionësh luftarak, raketash dhe prodhues sistemesh për radar. Anadriel konsideroi si kraj i agjencisë së spionazhit të Pjenjanit në paralajmërimin e agjencive nga Shtetet e Bashkuara, Britania dhe Koreja e Jugut. Thuhet se ato besojnë se grupi dhe teknikat kibernetike vazhdojnë të përbëjnë kërcënim për sektor të ndryshëm të industrisë në mbar botën, pra jo vetëm në këto tri vende, por edhe në Japoni apo Indi. Sipas FBI-s, Anadriel ka përdorur pika të dobta të softuerve për të filluar sulme kibernetike, duke përdorur malware dhe phishing për të hyrë në banka të dhënash dhe mbledhur informacione sekrete. FBI u bëri thirrje kompanive të përfshira në sektorët e mbrojtjes, të hapësirës ajrore, të energjisë bërthamore dhe të inxhinierisë të qëndrojnë vigjilent për mbrojtjen e rrjeteve të tyre nga operacionet kibernetike të sponsorizuara nga Korea e Veriut. FBI njoftoi edhe se Anadriel ishte përpjekur të merrte informacione si specifikime dhe projekt skica për proceset e përpunimit dhe pasurimin e uraniumit, si dhe për raketa dhe sisteme të mbrojtjes prej raketave.